Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve nuk pranon të shqyrtoj paditë bashës dhe Berishës për regjistrimin e Partisë Demokratike. Tashmë dosja i është rikthyer KQZ-s dhe i takon Celibashit të marrë vendimin. Kryeministri Rama i ka kërkuar bizneseve të rrisin pagat dhe të formalizojnë punojësit. Ai ka premtuar se paga minimale deri në vitin 2025 do të bëhet 45.000 lek, ku vendi po shqyrton një projekt ligj i cili heq taksat për ata që marrin jo më tepër se 50.000 lek. Fation Murati, pronari i lokalit ndaj të cilit u qellua me breshëri plumbash te u masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Pas ngjarjes, policia nuk e ka gjetur në banesë, ndërsa dyshohet se është larguar në Kosovë dhe më pas drejt Turqisë. Në vend ngjarje, janë gjetur 15 gëzhoja. Policia dyshon se kjo është një hakmarrje e grupit të Ervis Martinajt. Everything, Everywhere, All at Once është filmi e cili rëmbeu më tepër trofe Oscar. Juria i dha plot 7 çmime këtij produksioni, mes tyre për regjin, aktorja apo dhe skenari më i mirë. Surpriza e këtij edicioni të 95 ishte ndërimi i ngjyrës së tapetit e kuqeja la vendin ngjyrës champagne. Mbrëmjet e gjithëve dhe mirë se erdhët. Ne jemi në Newsline në takimin ton të përditshëm. Unë jam Vjol Xhafaj, bashkë do të jemi me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Komisioni i apelimeve në KQZ ka rrëzuar ankimimet e Ali Bejajt dhe të Berishës lidhur me vendimarrjet dhe i ka dhënë të drejtë kryekomisionerit Ilirian Celibashi për të marrë vendimin që ai mendon. Kjo nënkupton një lënie në fuqi të vendimit që lë të dyja fraksionet e Partisë Demokratike jashtë zgjedhjeve nëse Basha nuk shkon të firmos. Komisioni i ankesave dhe sankcioneve rrëzoi këtë të hënë, edhe Sali Berishën, edhe Enkelejt Alibeajn. Kasi vendosi të mos shqyrtoj fare ankimet e bëra prej tyre, që kundërshtojnë vendimet e marra nga Ilirian Celibashi mbi regjistrimin e PD-s në zgjedhjet e 14 majit. Komisioni vendosi të mos kaloj për shqyrtim kërkesën e bërë nga grupi i Foltores, i cili pretendon që PD-ja të regjistrohet në emër të Berishës. Kas tha se Berisha nuk është legjitim të ketë pretendime zgjedhore ndaj Partisë Demokratike. Kjo çështje relatoi nga ish-ministri i Berishës Ilir Usmajli, i cili rrëzoi kështu shefin gjykuar e përzuri nga qeveria. Por Komisioni i ankesave nuk pranoi as kërkesat e Partisë Demokratike, të drejtuar nga Enkelit Alibeaj. Kas konstatoi se vendimi i komisionerit që i linte Bashës 48 orë kohë të firmoste në emër të PD-s nuk ishte një vendim përfundimtar dhe si i tillë nuk mund të shqyrtoj nga kasi. Kështu, dosja u rikthye sërish në tryezën e Ilirian Celibashit, nëse komisioneri shtetërori i zgjedhjeve vendos siç ka paralajmëruar mos regjistrimin e PD-s pa firmën e Bashës, atëherë do të fillojë sërish odiseja e ankimimit nga kasi e në fund në kolegjin zgjedhor. Në temë do të qëndrojmë edhe në vijim, jam në studio me Edvin Kullurin. Kullurin, mirëmbrëma. Për ta nisur nga materiali që sapo ndoqëm nga vendimi i KAS, i cili nuk ka pranuar që të marrë dhe të shqyrtoj si ankimimin e Foltores, po ashtu edhe ankimimin e Partisë Demokratike, për ata Ali Bejajt dhe të Berishës. Fatin e regjistrimit të Ali Bejajt dhe të Berishës në zgjedhjet e 14 majit si është? Është në dorë gjithçka të Celibashit edhe njëherë? Po, besoj Celibashi, për mos i lodhur dhe shikusit me çështje procedurale, ka qenë i qartë 4 ditë më parë që në bazë të regjistrit të partive politike në gjykatën e Tiranës, zoti Berisha nuk mund ta regjistrojë Partinë Demokratike si sigël në emrin e tij dhe të rithemelimit, po ta themi, pra gjithë po themi strukturës së dal nga kuvendi datës 11 dhjetor dhe kështu me radhë, pra nuk mund të regjistrohet Partia Demokratike dhe rithemelimi në emër zotit Berisha, kryesis Partisë Demokratike, Këshillit Kombëtar që ai përfaqëson dhe të gjithë strukturave, çka bën në emër të Partisë Demokratike nul dhe gjithë procesin primareve, gjë që jemi drojtur prej muajsh dhe kemi paralajmëruar. Në anën tjetër, Partia Demokratike zyrtare që figuron e regjistruar në regjistrin e partive politike në emër të zotit Lulzim Basha, nuk mund të regjistrohet në
këtë proces zgjedhor të 14 majit, për shkak se nuk ka një kryetar partie. Që shkon dhe regjistrohet në zgjedhje. Ai që është kryetar partie nuk pranon, refuzon të shkojë në këtë do të pyetur zoti Basha, i cili ka i detyrim minimal të përgjigjet medias dhe të japë një përgjigje medias, një opinioni publik, antarësisë Partisë Demokratike dhe votuesve djathtë, pse po e ndërmerr të veprim dhe mbi të gjitha mbas një viti e gjysmë. Beteje në emër të ndarjes nga shkuara Trakën Çibërmuteve, Sali Berisha, shumë prallash, në fakt, prallan kuptimin që nuk i takonte Lulzim Bashës ti merrte këto veprime për shkak se është Benjamini zot Berisha e kështu me radhë dhe i ka marrë në kundërshtim me statutin e PD-s, edhe përjashtim zot Berisha. I bie që zoti Basha nuk do të regjistrojë Partinë Demokratike në zgjedhje, nëse doni mendimin tim personal, është sepse do marrë rezultat shumë të dobët, çka do rrezonte të gjithë pretendimin e tij se ai është Partia Demokratike dhe grupimi i njerëzve që ai përfaqëson. Sepse realisht ata janë pakicë brenda Partisë Demokratike që është po kthehet në një pakicë të përhershme në Shqipëri, qoftë me zotin Basha, qoftë me zotin Berisha, qoftë bashk, qoftë ndar. Po Ali Bea i do? Ali Bea do, po nuk mundet. Sepse nuk mund të, nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Kemi thënë një herë, zoti Ali Bea do ishte kryetari i Partisë Demokratike. Ali Bea ndiem dhe jam. Shikoj, zoti Ali Bea mund të ndiejë edhe Elvis Presley, çështja është nuk është Elvis Presley. Pra, duhet të themi diçka këtu ose Abraham Lincoln. Ti mund të ndiejë çfarë të duash. Kjo pastaj është proces psiqik. Nuk ka të bëjë me njerëz normal të me politikën, dashur të me njerëz të marrin përgjegjësi publike në emër një trupe të caktuar zgjedhësish dhe antarësie. Zoti Ali Bea do të ishte kryetari i Partisë Demokratike vetëm nëse do të ishte votuar në Këshillin Kombëtar mbas doreqjes së Lulzim Bashës. Në asnjë rrethant tjetër, zoti Ali Bea nuk është kryetari i Partisë Demokratike, sepse funksioni nuk delegohet dhe zoti Celibashi ka qenë i qartë kur mori dhe shembullin në media dhe tha: "Në qoftë se mua më vjen një thirrje për ushtar, nuk mund të dërgoj një shokun tim të kryej shërbim ushtarak." Kjo është e qartë dhe e saktë, sepse funksioni nuk delegohet. Është përgjegjësi, po. Është përgjegjësi dhe ka një gjë, është i nominuar, është nominal, pra zoti Basha, megjithëse është zgjedhur me manipulime të rënda në vitin 2021, që ne si grupim PD në atë kohë ju mbani mend, i kemi çuar në gjykat për Mizrën Saxhi, po kjo nuk ka rëndësi thelbi. Zoti Basha nuk mund ta delegojë sepse është zgjedhur ai kryetari i Partisë Demokratike, ose duhet ishte një trup si Këshilli Kombëtar, e cila përkohësisht deri në zgjedhjen e kryetarit të ri do t'i kalonte kompetencat e kryetarit të partisë Zoti Ali Bea. Kjo nuk ka ndodhur dhe statuti i PDSH-s në atë kohë ka qenë i qartë që vetëm përmes votimit në Këshillin Kombëtar. Pra na rezulton që mbas një vit e gjysmë debatesh dhe 4 vjet nga bojkoti i zgjedhjeve 2019-s, Partia Demokratike do të humbi thellë zgjedhjet jo për fajt të regjimit, jo për fajt të jurikimit, jo për fajt të alienve, a ku ta dijon se çfarë sebepesh nxjerrin këta që drejtojnë Partinë Demokratike, dhe do falni edhe për racarimin pak, sepse kjo po bëhet e tepërt që ta lësh Shqipërinë pa opozit, nuk ka demokraci pa opozit, nuk ka qeverisje që nuk kontrollohet nga opozita, po e lën popullin shqiptar pa opozit. Njëri duke kandiduar me një pjesë të Partisë Demokratike që janë shumë i zvërtet brenda asaj që ka ngelur brenda PD-s, se ne nuk e dim realisht sa është Partia Demokratike kotuar sot në popull. Fakti është që ka treguar që 5 procesë të fundit ka qenë minorancë, e ka lënë pa përfaqësim dhe do të kandidojnë dhe më keq akoma kandidatët e rithemelimit në emër të PBDN-shit, të Partisë Lirisë mbase, të Partisë pas. Domethënë, gjithë Partitë Demokratike sot do quhen kandidatët agrar të Partisë Demokratike. Ose rural, apo ku ta di ose çfarë, se këtu edhe ironia dhe cinizmi nuk bën më punë me këtë papërgjegjshmëri të këtij leadershipi të opozitës. Sepse aty kanë qenë zgjidhjet në 2017, 2019, 2021, por jo, do mbështesin çdo humbje të Lulzim Bashës dhe të tyre vetë. Dhe ja ku janë në këtë gjendje, për cilën gjithmonë akuzojnë këdo, përveç se të pranojnë përgjegjësinë e tyre që e kanë lënë Partinë Demokratike në këtë gjendje katastrofike elektorale, politike dhe vendin në një situatë të rëndë politike, institucionalisht, ekonomikisht dhe nga pipamja sociale ku janë prishur të gjitha ekuilibrat për shkak të opozitës të drejtuar nga Partia Demokratike dhe askush tjetër. Po i shërben Basha Berishës. Të dy po i shërben Ramës, më rezulton. Si të dy? Të dy kush? Basha dhe Berisha. Duke dobësuar PD-n, duke e coptuar PD-n,
duke e karadlisur. Qëllimisht apo si rjedhoi, thua, sipas. Shikoj, mund ta bëjnë edhe për shkak të papërgjeshmërisë, por kjo nuk ka rëndësi motivet pse ti kryen një akt. Kur shikoj, kur ti kryen një krim, mund dënohesh për nga pakujdesia, për nga papërgjeshmëria, por o do shkosh në burg o do shkosh në spital. Dënim do bësh. E kam thënë i postim para disa ditësh, krim pa ndëshkim nuk ka. Partia Demokratike po ndëshkohet për krimin, flasim krim në kuptimin simbolik politik, për gjithë krimet që i kanë bërë Partisë Demokratike vetë duke e përçar, duke e kthyer një organizatë të papërgjeshme që përdoret vetëm për interesin e leadershipit sa interesa shumë të vogla që nuk kanë të bëjnë me asnjë princip demokratik, nuk kanë të bëjnë fare me interesin e demokratëve, të cilët po i tallin, po i nëpërkëmbin, po i marrin zvarr, jo pak, jo la. 10 vite që nga humbja e zgjedhjeve të vitit 2013, kur Partia Demokratike ka rënë nga pushteti me ato vota që doli 508.000 mos gaboj. Kulluri, ka një përplasje mes së Bashës dhe Ali Bejait? Publikisht nuk ka gjë, në zëra fakt, ka nuk kemi parë gjë, po për të referuar dhe atyre deklaratave që u bën nga Ali Bejai, me njëherë sa po gazetarët filluan t'i thoshin, pse s'kërkon një autorizim nga Basha? Po nuk më t'japi autorizim, kjo autorizim nuk ka asnjë vlerë. Unë sa po e thash që edhe një herë. Se s'kërkon një firmosje nga Jo, firma, jo, do të mbledh ushtri kombëtar, po zoti Basha nuk e mbledh ushtri kombëtar. Dhe me sa duhet nuk e mblidhë dot as shtator. Një nga arsyet pse ai nuk e ka mblidhur Këshillin Kombëtar mund të jetë që nuk ka pasur vota. Një arsye pse zoti Berisha nuk kërkoi shkarkimin e zotit Basha në Këshillin Kombëtar para për të thirrur kuvendin përmes Këshillit Kombëtar në shtator, ka qenë sepse edhe ai mbase nuk ka pasur vota. Pra, sot që flasim, kemi dy Këshilla Kombëtar të pjesëshëm. Një pakicë që është me Bashën Alibend dhe Bardhin dhe një pjesë tjetër që janë më shumë se këta, po janë prap një parti jo fituese. Pra ky është problemi. Zoti Berisha nuk mund vazhdoj të thotë njerëzve që ne do të fitojmë zgjedhjet lokale. Është hipokrizi e tmerrshme ti thuash njerëzve që një parti e përçar, një opozitë bërt copa-copa, në 7 parti të vogla që dalin më vete. Këtej bashkëpunojnë me një parti të majtë, po nuk bashkëpunojnë me gjysmën e partisë së tyre, apo çerekun e partisë së tyre. Tu thotë që do fitojmë zgjedhjet. Dhe për këtë nuk kanë asnjë përgjegjësi dhe nuk mbajnë asnjë përgjegjësi. Ky është problemi. Pra ka një përplasje mes Bashës dhe Ali Bejait. Kjo nuk ka pikë rëndësie. Vëlla edhe sikur të ketë, se këto janë më shumë fjalë korridoresh politike, kjo nuk ka pikë rëndësie. Rëndësi kanë politik produkti. Pra, edhe sikur Sali Berisha apo Lulzim Bashës ja ketë fajtë Këngë Bermudëve, Edi Rama, regjimi, Soros, gjithë ato konspiracionet e kombëtare, në fund, publiku të intereson, i ke fituar, apo nuk i ke fituar zgjedhjet. Se një parti që nuk fiton zgjedhjet, një parti opozitare, nuk përmbush misionin e saj. Fitoren e garës për balë kundërshtarit. Pra, po ngri një pyetje tjetër. Kush dallimi midis një partie që nuk vjen në pushtet dhe një partie që po shkrihet? Përderisa nuk arrin qëllimin e saj, si mos ekzistojë? Si të ekzistojë në pamundësinë për të fituar, zëre se nuk është, është e njëjta gjë. Po Ali Bejai s'ka frikë të regjistrohet në zgjedhje, thua. Jo, Ali Bejai përderisa nuk votohet në Këshillin Kombëtar, nuk shkon të regjistrohet në zgjedhje, si shtot statuti i PD-s, domethënë që o ka frikë të shkojë në zgjedhje, ose nuk ja ka haberin se si shkohet në zgjedhje. Nuk ka iden, nuk ka iden e ligjit, nuk ka iden e statutit në cilin ai ka qenë antar i kryesisë Partisë Demokratike, që ka votuar vetë. Dhe që duhet ta zbatonte vetë. Që fakt, ka vite që në Partinë Demokratike statuti shkelet me të dy këmbët nga të gjitha palët. Prej vitesh. Dhe puna është që, gjithë këtë teatri me maska, i ka ardhur koha të hiqen maskat. Sepse kjo humbje e pritshme e qartë. Do të tregoj për herë të gjashtë një opozitë që e ka të pamundur për përgjegjësinë e vet totale që të mos mundi do të rivalë të vetë në vitin e 10 të qeverisjes. Dhe kjo është shumë rëndësishme për të thënë. Gjithsesi, ditën e premte un pata një intervistë me Engeled Ali Bejain, edhe një herë donte të nënvizonte dhe të siguronte të gjithë që Partia Demokratike do të jetë pjesë e zgjedhjeve të 14 majit dhe pik, tha Ali Bejai. E vendos Ali Bejai apo? Kjo është deklarata e tij. Falë edhe një herë. Ndërkohë, kjo është rëndësishme. Nëse e vendos Ali Bejai aty, më duk me rezulton që e vendos institucionet, jo Ali Bejai. Ndërkohë sot ka dalë në skenë dhe një tjetër emër, një kandidat nga krau i Ali Bejait për Bashkinë e Tiranës. Bëhet fjalë për shkrimtarin Rudi Erebara. Nëse ke një koment për këtë. Po si do regjistrohet? Do më thënë edhe unë mund të them, duhet të regjistrohem sot, po nuk regjistrohem dot, s'kam parti, nuk kam firma, nuk plotësoj asnjë kriter ligjor. Tu kushdo mund të shfaqë ambicie për të kandiduar, por ka një procedurë qartë, duhet të subjekt politik. Ai subjekt nuk regjistrohet dot me këtë situatë juridike që kanë raport me statutin e vet. Celi Bashi është shprehur qartë që ju nuk keni zbatuar statutin, ose bëni një procedurë shumë të thjeshtë,
të vi Lulzim Basha, kryetari i PD-s, i regjistruar në gjykatën e Tiranës, i zgjedhur në kuvendin e 2018-s, kuvendi i fundit i regjistruar në gjykatë, dhe kjo është tjetër shenjë e papërgjeshmërisë që kanë lënë partinë 4 vite për regjistruar aktet që kanë zjerë procesi zgjedhor dhe vendimet e kuvendit. Kjo situatë ju erdhi e papritur kësyrë? Ja, na juristë. Kur caktua data e zgjedhjes, u gjetën të gjithë pa përgatitur dhe kuptuan që dokumentacioni çalonte që dales e kryetarin nuk e kemi, por e pas kemi me dokumenta. Çfarë ndodhi? Është pashpjegueshme. Kjo është absurd, është situata absurde komplet. Domethënë, tre juristë, tre ish ministra drejtësie të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Greta Libe dhe Lulzim Basha, që ishte edhe i shkolluar jashtë më tepër, me tamtamet nga Zoti Berisha dhe qeveria e PD-së e Jona Bash, mos të jenë në gjendje një vit e ca të jenë të gatshëm për të regjistruar partinë e tyre në zgjedhje, kjo është e tmeshme. Mirë, për të kaluar pak edhe nga krau i foltorës, pak e shumë i përmendëm edhe ato koalicionet e mundshme të Berishës. E thamë që zyrtarisht një koalicion me Metën nuk do të ketë. Edhe pse Meta vijon që ja prezanton kandidatët për zgjedhjet bashkiake, ka dalë me listën e vetë përsa i përket kandidatëve për antar të këshillave bashkiak, nuk do kemi emra për kandidat për kryetar, do i mbështesim gjithsesi një koalicion zyrtar. Po, një koalicion zyrtar nuk do ketë. Tani Berishës kush i ka mbetur? Si që thash, flitet që ndoshta do ketë një dalje me logon e Agron Dukës, Partia Agraro-Ambientaliste. Mund të ndodhë dhe kjo. Ka disa partije. Partia Demokratike ka pasur mbi 40 ca, po themi, aleat në vitin 2009, 2005, 2000, ka dhe parti me 300 vota. Kjo nuk është çështje sigle. Unë besoj që Zoti Berisha do të bërë një gest tjetër, duke e parë situatën se cila ishte, apo ta do të krijuar një parti tjetër, biles nga të dhënat që kam unë, do më falni, po e kam nga 3-4 anëtar Këshillit Kombëtar, zëdhënësi e Partisë Demokratike është shprehur në mbledhjen e fundit Këshillit Kombëtar që me një propozim që të regjistrojmë partinë Sali Berisha në gjykatë. Dhe kjo do isha më ndeshme, të bëjë një lista Berisha, po temi, ose Partia Berisha, apo një Partia Demokratike e re, base, Partia Demokratike e rritë me luar. Jo, zonja në fjalë ka thënë Partia Sali Berisha, po urojë të jem gabim, po më shë informacion që ma kanë dhënë, 3-4 atak shi komtar, sepse është e qartë që aty nuk ka një parti, nuk ka një projekt politik, pra ka një iniciativë të Zot Berisha dhe një grup njerëzish që e mbështesin dhe pa tjetër dhe një numër i konsiderueshëm, po themi, antarësh të PD-s apo simpatizant, po që është projekt politik personal, nuk ka i projekt politik këtu. Që njëherë bëhet konservator, njëherë liberal, njëherë nuk ka fare emër, njëherë social-demokrat, njëherë liberal-demokrat, njëherë bën komunist. Ku ta di, varet çfarë do dalë çdo javë, çfarë u vjen në përmendje çdo javë për të bërë një propozim në amulli të plot, në kaos të plot. Po ta shikoni, nuk ka një projekt politik, po ka një rezistencë të Zot Berisha për të mbijetuar në politik. Pra, është generali i një ushtrie që i shkon pas vetëm për këtë arsye, për shkak të qëndrimit të Zotit Berisha me çdo kusht në politik, patjetër në lidhje me situatën e krijuar mbas shpalljes non grata dhe përjashtimit antisotor, fakt që i bëri Lulzim Basha. Ky është gjithë projekti politik i rithemelimit. Nuk shikoj një projekt politik tjetër. Po mirë, këta kandidatët që kanë dalë nga foltorja, që kanë dalë nga primaret, Enkelej Dalibea, i doli, u bërë një thirrje publike, hajde bashkoni, ju jeni demokrat, garoni me siglën e Partisë Demokratike, s'mund të jeni me siglën e Partisë Lirisë, apo edhe partitë të tjera politike. Sepse atyre duhen vota. Kuse, do në këta kanë vota, po s'kan siglën. Su përgjigja siri. Po sepse... Dalibea i tha, deri tani tha, ose s'kan ditur si të na kontaktojnë, ose... Po për që të bashkohen, ja? Pytja parë që unë shtroj është kush të bashkohen dhe për qëfar të bashkohen. Nuk kanë lënë gjë pa i thonë një tjetëri. Të shitur, Ali Basha, një asimë një tendera, tre kënçi bermudeve, bashkimi do ishte akoma me i rëndë se ndarja. Sepse këta do të kuptojnë një gjë, që nuk mund të dalin të thonë shtë duan, të akuzojnë këtë duan, të nesëmën të bëjnë si ku s'ka ndodur asgjë. Kjo loj hipokrizie, kjo loj komedie zezë që pëndonë Partinë Demokratike, i ka ardhur fundi, nuk funksionon më. Ata kanë kuptuar që asë bashkimi mekanik, sepse, temi drejtën, në vitë 2017, kur pati dy iniciativa për të përjashtuar Lulzim Bashën, në mani mëndë kanë qenë gati 200 persona në deg, në rrethet e antarë kryesi e Këshillit Kombëtar, kërkuan largimin e Lulzim Bashës. Një pjesë e tyre u ribashkua me Lulzim Bashën, nuk e kuptova në njëherë pse, faktem dhe, sepse a i vazhdojt bëdet njëta gjera që bërin 2017, ta një ribashkim të dytë nuk mund të ketë më, sepse, si shtonë Tiranasit, daci nuk bitë dyherë më kosë. Nuk ka kush bashkohet më dhe nuk kanë asë një principë rrëth të cilit të bashkohen. Ky është problemi. Do më thënë, për qatë bashkohesh me Ali Be?
U dyta, këta bashkë kanë qenë. Çfarë arritën vitin 2021? Fal, dini që ju? Nëse PD-ja nuk del në zgjedhje, fajin kush e ka? E ka këta, asnjë tjetër. Kush? Këta vetë. Se kush e ka fajin? Çfarë ka thënë Berisha? Të dy palët, patjetër. Njëri që do marrë rezultat shumë keq me kandidatët, zoti Berisha, tjetër se nuk do hiqen fare në zgjedhje. Berishën e shëftë futën zjedhe, me koalicion. Po do futën zjedhe, po nuk futët si subjekt politik një, do jenë disa individ, nga rritemelimi që do futën në siglën e një apo dy partive të ndryshme. Po këtu nuk ka një PD, se kanë thënë që do të bashkoj PD, do të sjellim PD në pushtet, do rrëzojmë regjimin dhe lloj-lloj paradash si këto. Kur ne dinim që në këto kushte që kanë krijuar po vetë këta, këto kanë qenë të gjitha të pamundura, gjithë narracioni i foltores ka qenë i gënjeshtër, siç gënjyen për primaret, që nuk patën primare, si shgënjime për zjetë të hapur atë lija ndeshën parti dhe i bënd të njashme të gjithë procedurat të zjetore në parti nga baza dhe të këshiri komtar dhe kryesia eri themelimit, ku janë po të njëjtët njerëz që kanë bojkotuar 2019, kanë numër 2017, që mbani lulzim bashkë në kra edhe në korrik në atë kuvënd të turpshëm të 2021, mbas 4 palë humbjesh dhe brorisin lulzim bashkë në salë në kuvëndit në salë patë kongresa, mbani mënd, po këta, janë sot rritemelojnë, që do rritemelojnë këta? E kam thënë dhe herë tjetër, nuk ngrihet shtëpia me themelet vjetra, me tullat vjetra, me murat vjetra, me çatit vjetra. Asaj shtëpi i kanë rënë, i kanë ngelur vetëm sa kunja. U trembë Berisha nga thirrja e Ali Bejt për të bashkuar demokratët, për të kujtuar deklaratën e Berishës të bërë ditën e premte, që thanë dajeni mendjen me kë jeni. O jeni me mua, o jeni me ata. Mund të ketë pasur, pati një situatë që kryen Elbasan, që ose mbani mend, kryetari i PD-së Elbasanit, Eugen Isaj. Po pati disa raste nga degët e Partisë Demokratike në rreth. Po, po të cilat besoj, më shikoj në atë pikë ku kanë shkuar retorika midis dy palëve, në ndarja, që është fare aparimore, nuk ka asgjë principiale në ndarje midis dy palëve, sa e pat në 8 janar se çfarë principesh e udhëhoqën ndarjen. Se po të kishin një parim, ta kishin bërë një debat brenda partisë, ju të rrihëshin me hujë. Kur ka një debat parimor, shkohet të mbledhjeve, vendimeve, të pjekura, të matura, se kjo është politika në demokraci. Debati, argumenti, gara midis fjalës dhe vota në fund. Këta përdorin çdo instrument politik përveç atyre politik. Kështu që zoti Berisha nuk mund t'i lejojë kandidatë vet dhe ka një problem tjetër. Nëse ata guxonin dhe iknin nga zoti Berisha, po, të kandidonin për Ali Bej, ata do ishin të vdekur më shumë se ç'janë politikisht, sepse fakti që ata shkojnë në rithemelim sot, dhe mbas zoti Berisha tregon që nuk kanë një fuqi për të bërë një projekt politik tjetër brenda PD-s. Pra, të dy palët që janë sot nuk kanë fuqi as politike, as intelektuale, as mendore, as morale për të larguar, le themi, shkaktarët e këtij sherri artificial komplet, zotin Basha dhe zotin Berisha, dhe për t'i dalë për zot Partisë Demokratike, sepse në fakt ka një problem. Kur toni dalim zot Shqipërisë, këta nuk po i dalin dot zot Partisë Demokratike. Nuk po i dalin dot zot demokratëve, nuk po i dalin dot zot popullit opozitar që është më i madh se Partia Demokratike dhe antarësia e Partisë Demokratike. Këta nuk i dalin dot zot askujt, jo më t'i dalin zot Shqipërisë. Kjo është situata, këto janë faktet, këtu do jemi datë 15. Mërziten disa njerëz për këto që po them, unë dhe shumë kolegë të mi që bëjmë analizë politike për situatën PD, që bëjmë situatë racionale, një analizë racionale, në 5 vetë do thonë prapë keni të drejtë, dhe shumë për tyre prapë do marrin çantat, valixhet dhe do ikin Gjermani, do ikin Itali, do ikin Francë, siç kanë bërë pas çdo humbje, sepse shpresën në këtë vend nuk e ka vrarë qeveria keqe, se në qeverinë e morën vesh kush është 4 vite para. Shpresën këtë vend e ka vrarë kjo opozitë nga viti 2017 deri sot, duke coptuar veten, duke dobësuar veten, duke lënë vendin pa alternativë dhe pa një opozit reale. Opozit me letra, apo opozit me kryetar ka. Kulluri vetëm një moment, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta prezanton kandidatët për antar të këshillave bashkiake, është në Lushnjë, zoti Meta. Tiranë. Beton kriminal në Durrës. Mira vjeçar. Beton dhe ikosisht kemi masti betoni kriminal edhe vrasje. Betoni është kriminal, sepse i pjesë e mirë e ti, jo vetëm që shkatron ambientin, mjedisin, shëndetin, trafiku, rritë ndotjen akustike, dhe ndikon edhe për shumë sëmundje të tjera, por i kosisht sepse ne dim se i pjesë e mirë e financimit se nga vjen. Dhe Shqipëria, për rilindje, ka rëndësi vetëm të jetë një parajs e këtyre uzurpatorëve dhe e gjithë trafikantëve që këta i nxisin dhe që i mbështesin. Dhe s'ka problem për ta, le të jetë i ferë për të rinjtë e për të rejat e Shqipërisë dhe për gjithë familjet shqiptare që po vuajnë
këtë dram të madhe të shpapullimit e të largimit të rive. Do doja, Kristian, me lehen tënde t'i epja fjallën Katerinës që t'i api mesajin e saj. Lushnja kanë zhe gjithmonë vajza dhe gra të jashtë zakonshme. Edhe besoj që Katerina ecën në këtë tradit, për më tepër që vjene nga i familje me tradita shumë të njohura dhe patriotike, por edhe sportive, edhe kulturore. Edhe besoj dhe tjetë një shëmbull për shoqet edhe për shokët e saj më të rinjë, jo vetëm në Lushnje, po kudo në gjithë vëndin. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Katerina Bano, jam 20 vjeç, jam studente në vitin e dytë pranë Fakultetit të Drejtësisë. Doja të falenderoja kryetarin e partisë, Zotin Ilir Meta, për mundësinë dhe mbështetjen që ju ofron të rinjve sion, të rinjve të Lushnjës dhe pse jo të gjithë Shqipërisë. Është një privilegj i veçantë për mua të kryesoj listën në këtë zgjedhje dhe do të dedikoj çdo energji time për të rikthyer bashkinë, qytetarëve dhe aq më tepër rinis lushnjare. Në Lushnjë ka vite që mungon gjallëria. Kullori Meta me kandidatët për antar të Këshillit Bashkiak për Fierin dhe për Lushnjën. Besoj komentin e parë ke për moshën e kandidatëve? Nuk ka asnjë vend normal demokratik në botë që të drejtojnë Këshillin Bashkiak apo të janë antar parlamenti 22 vjeçar, 23, 20, 19, sepse të merresh me politikë dhe të merresh me çështje qytetit apo të vendit në parlament duhet të kesh një minimum pjekurie. Po themi për të marrë vendime, për të lexuar një ligj, për të parë një vendim këshilli bashkiak, duhet të kesh një diplomë njës pari. Tu ata njës pa diplomuar. Jan student vitit parë dhe dytë, nuk e di si e marrin kurajon. Mos i paregjykojmë nga pamja, se ishte ndryshe. Jo, pamja është shumë mirë. Por ndërkohë, nga pipa vizuale nuk ka asgjë që të shkon. Kan çfarë moshe kanë, Meta ka strukturuar fushatën. Po vazhdon me prezantimin e kandidatëve, listën e nxori për anëtarët e këshillave bashkiak, në zgjedhje do futet, partia ka regjistruar. Ai në rregull, ai vazhdon punën e tij. Me Berishën e ka një koalicion jo zyrtar, por e ka një dakordsi. Për këshilla bashkiak, zoti Meta ka një avantazh sepse konkurrentët e tij nga kampi opozitar janë Partia Agrare, Partia Republikane, Partia për drejtat e njerëzit, pra konkurron me parti më të vogla se vetja dhe patjetër që fusha Boshi i ka lënë. Ali Bey, duke mos hyrë fare, zoti Berisha në pamundësi për të paraqitur një ditë Këshilli Bashkiak, se Meta e zuri fushën Këshilli Bashkiak. Pra ishte një koalicion me hile, le të themi. Pra unë mbështes kandidatët tu, por Këshilli Bashkiak ka fëmijë, duke ditur që në fakt, me sa duket, duke nuhatur, zoti Meta ka që eksperiencë, sa të kupton, zoti Berisha nuk do regjistrohet dot në zgjedhje për shkak të konfliktit gjyqësor. Kështu që zoti Meta në agjendën e tij është në rregull. Këtu ajo që nuk është rregull është djathta shqiptare që po i lëshon terren Edi Ramës, Ilir Metës, por nuk po e zë vet ata hapësirë bluzinte në institucione. Pra në si Këshilli Bashkiak, si në karrikët e kryetarëve të bashkive, ashtu edhe në parlament, herës tjetër mund të jetë më keq se kaq. Kjo mund të ndodhë edhe zgjedhje përgjithshme 2025. Konfliktin PD mund zgjasë pafund. Deri në 2025, dhe zoti Berisha nuk regjistrohet dot me siglën e PD-s. Dhe Ekile Deri Bej, mbasa, nuk regjistrohet dot në zgjedhje. Me zëmë se mund të shkojë kështu. Po, luftë për vulën tani dhe se përdor dot asnjëri. Kjo është absurditet komplet, është çmenduri, është marrëzi. Është i marrëzi e gjitha, është e gjitha një marrëzi, jo e para. Është e fundit në listën e marrëzive të opozitës nga viti 2007 vjetë mbas. Qyme atë humbje, qyme ato lista, qyme atë marrëveshje, qyme atë qeveritë përbashkët absurde, qyme atë bojkot 2019-ës, qyme përpjekjen për të ringjallur një të vdekur politikisht në 2021-in me zotin Basha dhe gjithë ekipin që kishin humbur bashkë dy partizet më parshme, vazhdon qyme 6 marsin, në fal, 2013, 15, 17, 19, 21, 20, 22, në fal, të një e 23, është procesi i 7 zgjedhor që opozita po shkon drejt humbjes dhe nga njëra anë shpresa madhe për rikthimin në pushtet është ai që ka humbur para 6 procese zgjedhje zoti Berisha për ballë Ramës dhe tjetri ishte ai që shkatroi shpresën për të ardhur në pushtet zoti Basha. Besoj se kaq mjafton për ta mbyllur. Po, kaq mjafton edhe për ne për të shkuar në publicitet. Kulluri, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit juve. Publicitet dhe rikthehemi me tjera informacione. Ne mi rikthyer sërish drejt për drejt, jemi në Newsline, do të vijojmë me pjesën e dytë të informacioneve të përgatitura për këtë edicion në prag të zgjedhjeve politike të vitit të 2025, qeveria e majtë do të rrisë rrogën minimale në 45.000 lekë. Kryeministri Rama ndërkohë ka kërkuar edhe bizneseve që të rrisin pagat e po ashtu të formalizojnë edhe punonjësit ku vendi po shqyrton mundësinë e zërimit të taksave për ata të cilët kanë të ardhura jo më të larta se 50.000 lekë.
problemi rrezikon të kthehet në sëmundje. Kryeministri Edi Rama i referohet largimit të qytetarve për të punuar jashtë vendit dhe fton si për marsi të reflektojnë për të adresuar atë që e cilësoj sfid mbi sfidat, të rrisin paga dhe të formalizojnë punonjësit. Duke shtrënguar dorën më shumë se ç'duhet dhe në vijimsi dhe duke i lënë gjithmonë të fundit ato që në fakt janë të parat fare, pagat për të posuarit e vetë, faktikisht i ka hapur vetes muaj pas muaj, vit pas viti, një grop që nëse nuk nxiton dhe nëse nuk nxitojmë ta mbyllim sot, do të bëhet e pambyllshme edhe për disa vite. Një grop që vjen si rezultat i humbjes së kapitalit njerëzor. Qeveria premtoi shefi saj do të ndërmarrë një tjetër rritje të pagës minimale pas 2 vitesh, pas asaj që hyn në fuqi muajin e ardhshëm. Pra, në fund të prillit të 2025-s, të gjithë ata që marrin pagë minimale, marrin pagë 45.000 lekë. Dhe në çdo hap, ne do të financojmë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të diferencës. Pra, deri në fund të viti, ne do paguajmë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të diferencës nga paga aktuale tek 40.000 lekë. Pastaj nga 40.000 lekë ke 42 apo 3.000 lekë, pastaj nga 42 apo 3.000 lekë te 45.000 lekë. Ndërsa ato punësuarit që paguhen deri në 50.000 lekë do të përjashtohen nga taksat. Kemi në parlament një projekt ligj për tatimin mbi të ardhurat personale ku do të sankcionojmë në javët e ardhshme me votën e kuvendit që për asnjë pagë deri në 500.000 lekë nuk do të ketë asnjë taks. Kryeministri bëri deklaratat në aktivitetin ku prezantuan punët e kryera në Tiranë, që me sa duket e kthye në kohën që mbante detyrën e kryebashkiakut. Ke qenë kryetari i Bashkisë Tiranës dhe shohësh të prezantim, nuk e ket pamundur të mos thuash me vete pa çfatin e Lalierit. Rrugën tregoi se do të vijoj t'ia shtroj. Me batut, konfirmoi rikandidimin e tij për një mandat të tretë në Tiranë. Do më fali, po duhet hiki se do vazhdojmë të punojmë për Lalierin. Pasi u konfirmua zyrtarisht si kandidat për një mandat të tretë si kryetari i Bashkisë së Tiranës, Velia i ka publikuar edhe projektet për një seri investime të rëndësishme në kryeqytet dhe tha se do të ndërtohen shkolla dhe terene sportive dhe do të ketë ndërhyrje në infrastrukturë rrugore. Më në fund, kryeqyteti do të ketë ujë të pishëm 24 orë. Rrezet e parë të diellit shfaqen pas dajtit dhe qyteti ynë zgjohet. Dikush vrapon për punët e kryera në Tiranë, drejtuesit e sektorëve përkatës i prezantuan njëri pas tjetrit. E kemi treguar më së miri në këto 8 vite, duke ndërtuar 40 shkolla të reja dhe rikonstruktuar 36 të tjera, 20 kopshe të rinj dhe rikonstruktuar 34 të tjera. Sot Tirana ka 55.500 biznese. Nga 37.500 që kishën 2015. Tirana është kryeqytet evropian sot. Kryebashkiaku Erjon Velia ju ndal tek projektet kryesore që transformuan kryeqytetin. Për pak ditë ne do të përfundojmë ndërtimin tek piramida, siç e futre edhe një inspektime të fundjavë, kemi filluar me pjesën e mbjelljeve të kopshteve, të luleve, të shkurëve dekorative, të pemve dhe besoj që muajin tjetër, siç jemi, do jemi ftuar në një festë madhe për hapjen e piramidës. Jo më një objekt që glorifikon të kaluarën, por një hapësirë e re jashtëzakonshme që e kthen ato objekte të kaluarës në një derë të madhe për të ardhmen. 10 projekte për Tiranën moderne, Velia i tha se tashmë janë gati. Projekti i parë, Teatri Kombëtar. Sigurohemi që projekti Bjarke Ingels e kthen Tiranën siç e ka bërë stadiumi apo hapësira të tjera në qytetin, kryeqytet, të artit dhe kulturës bashkohore. Projekti ynë i dytë kryesor është stadiumi i ri Selman Sermasi. Tashmë kemi filluar gjithë procedurat edhe për idetë e arkitekturës. Ka ardhur koha që Tirana të ketë një muze të artit modern. Një muze të artit modern që ka çdo qytet i madh edhe i rëndësishëm. Ka kaq shumë kreativitet. Kampusi i ri universitar, muzeu etnografik, transformimi i pallatit të sportit Aslan Rusi, janë të tjera projekte ku do të fokusohet Bashkia e Tiranës 5 vitet në vijim.
Qeveria ka miratuar projektin e urës së përbashkët mbi bund që do të lidhë Velipojën me Ulqinin me një kosto më të ulët nga ajo çfarë ishte parashikuar dhe deklaruar. Gjithashtu në një lëvizje të papritur ambientaliste që protestonin kundër industrializmit të lumit Vjos, kanë marrë një dhuratë ditën e mërkurë miratohet parku i mbrojtur i lumit, një kërkesë e tyre e hershme. Qeveria ka miratuar projektin e urës me më shumë diki momentalisht në Shqipëri. Bëhet fjalë për urën mbi bund që do të lidhë Shkodrën me Ulqinin, duke i shkurtuar 7 kilometra në një. Mbi 360.000 turistë shqiptarë që lëvizin dhe shkojnë pra në territoret e Malit të Zi dhe mbi 170.000 qytetarë nga Mali i Zi të cilët vinë dhe vizitojnë Shqipërinë. Në versionin e fundit, ura e cila u planifikua fillimisht në 9 milion euro dhe pastaj ka përceu në 20 milion, ka pësuar një zbritje në kosto. Nga një parashikim paraprak që ka bërë FSHJ-ja, rezulton që investimet shkoi rreth 1.5 miliard lek. Një lajmë i mirë vjen dhe për lumin Vjos, i konsideruar si lumi i fundit i egër në Europë, që përfshiu në apelet për të mbrojtur edhe aktorin e famshëm Leonardo DiCaprio. Vendimin përfundimtar që e shpallim lumin e Vjosës, lumin e fundit e egër në Europë, park kombëtar, kategoria e dytë e mbrojtjes, që është shumë e lartë nga ajo që kishte deri një vit më parë thjesht park natyror, por jo vetëm kaq, e kemi shtrirë këtë sipërfaqe mbrojtje në mbi 12.000, që t'jeme sakt 12.727 hektar, që është gjithë sipërfaqja ujore, sipërfaqja bregore e lumit, bashkë me disa sipërfaqe të tjera toksore. Nën kujdes shtetëror si specie e rrallë dhe autoktone shqiptare, u mor dhe kjo lule. Tulipani i Kuksit do të mbrohet me vendim qeverie nga zhdukja dhe do të ruhet në politikat e veçanta mjedisore. Do të vijojmë dhe do të flasim për një gjarin e rënd të regjistruar mbrëmjen e djeshme në Don Bosco, në krye qytet, dalin në drejtë të tjera detaje përsa i përket aktit të rënd kriminal dhe duket se vrasësit kanë qelluar sëmbyllur mbi tavolinën ku duket të kesh qenë objektivi tyre dhe mbi 6 personat kanë rënd 15 të gëzhoja. Prej tyre, u plagosën 5 vetë dhe kujtojmë që u vrat dhe kamarierja e lokalit, pranë fushkrujës ndërkohë është gjetur mjeti djegur i autorve të dyshuar në një tjetër shenjë të dështimit të policisë për kapjen e personave përgjegjës të ngjarjeve të tilla. Policia u rikthye sërish të hënën në lokalin e Fatjon Muratit në Don Bosco për të mbledhur prova të reja që mund t'i ndihmojë në identifikimin e autorve. Në atentatin e mbrëmjes të së dielës, u vra aksidentalisht banakierja, Mimoza Paja, 58 vjeçe, si dhe u plagosën 6 persona, mes tyre mbesa e viktimës, që mori plagë në duar nga ciflat e xhamave. Në vendngjarje u sekuestruan mbi 15 gëzhoja. Nga kamerat e sigurisë përgjatë zonës, hetuesit kanë rindërtuar edhe dinamikën e ngjarjes, si dhe lëvizjet e atentatorve. Ata janë afruar me një automjeti BMW ngjyrë gri, me targa të huaja, dhe kanë ndaluar makinën për bri lokalit. Dy nga autorët kanë zbritur nga makina duke hapur zjarr me breshërin drejt biznesit. Më pas kanë hipur sërish në automjet dhe janë larguar me shpejtësi në përmjet rrugicës që të çon në drejtim të spitalit ushtarak. Prej andej kanë vazhduar në autostradën Tiranë-Durrës, kanë devijuar rrugën në mbikalimin e Vorës dhe kanë djegur automjetin në fshatin Likmetaj të Fushkrujës. Brenda makinës u gjetën edhe 3 kalashnikov. Nga verifikimi numrit të shasisë së automjetit, rezulton se ishte vjedhur gjatë natës, më datë 14 mars të vitit 2021, në lagjen numër 13 në Durrës. Pista kryesore e hetimit është ajo e hakmarrjes dhe përplasjes mes grupeve rivale. Policia dyshon që objektivi atentatit të ishte Fatjon Murati. Sipas policisë, Fatjon Murati nuk ndodhej në lokal. Në momentin e ngjarjes, brenda biznesit ndodhej vëllai, djali xhaxhait të tij, si dhe xhaxhai i Fatjon Muratit, Sahit Murati, që mbeti edhe vetë i plagosur me armë. Hetuesit mendojnë se pas këtij atentati, qëndroi në antar të grupit të Ervis Martinajt, i zhdukur që prej muajit gusht të vitit të shkuar. Atentati ndaj Murati dyshohet të jetë organizuar si akmarje për vrasjen e Brilant Martinajt, nipi i Ervis Martinajt, verën e vitit të shkuar në mbikalimin e Fushkrujës. Për të zbardhur ngjarjen, policia nëpërmjet një njoftimi zyrtar kërkoi ndihmën e qytetarëve
që t'u japë informacion atyre për autorët, duke vendosur si shpërblim shumën prej 20.000 eurosh. Thyen heshtjen, vajza e Wilson Bloshmit. Ma kanë shpjeguar shumë mirë gjysha ime. E vërteta e saj për dënimin e babait. Nuk na lejohet ta takonin. Enerjeta Bloshmi rrfehet për herë të parë ekskluzivisht të hënën pas mesnatë tek ABC. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për Newsline ditën e sotme. Të tjera informacione i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al. Mund të na ndiqni edhe në Radio ABC në valët 105 FM. Ndërkohë vetëm pas pak në orën 18 do të jeni me kolegun Arlin Disa me special report.